Projekt ligji Ministrisë së Shëndetësisë për Barnat dhe Shërbimin Farmaceutik ka bashkuar grupet e interesit kundër tij. Në një seancë dëgjimore në Komisionin e Shëndetësisë, përfaqësues të farmacistëve dhe distributorëve të barnave kanë kërkuar rishikim të plotë të këtij ligji. Pra, edhe në planin ekonomik, edhe në planin e sigurisë, ky ligj është i bërë keq. Ju lutem, bëni atë çfarë është e mira për njerëzit, duke mbrojtur interesat e këtij vendi. Ktheheni këtë ligj për diskutim në nivel teknik. Pjesa më e madhe të gjithë këshillimeve tona nuk janë përfshirë në ligj. Tani, në qoftë se konsultim quhet thjesht dëgjimi, po mos marrja parasysh e më shumë se 90% të gjërave, atëherë ne nuk e konsiderojmë konsultim. Por kërkesat e tyre u hodhën poshtë nga përfaqësuesit e majorancës në komisionin ku mungon opozita, që vazhdon bojkotin me kuvendin. Deputetët kanë pranuar sugjerime për përmirësim të ligjit, por ju kthim pas të tij për ta riformuluar sipas dëshirës së grupeve të interesit. Nga 10 gjëra që shtrojnë përpara ligjvënëse, grupet e interesit mund të futen 2, mund të futet asnjë, mund të futen të gjitha. Pra, kështu funksionon demokracia. Ne mbrojmë interes shumë më të lartë sesa interesi i një grupi të caktuar që është një grup interesi. Por edhe pse kanë folur për shumë variante, grupet e interesit duket se nuk do t'i paraqesin ato brenda afatit një javor që ju kërkuan nga komisioni, me argumentin se kjo kohë është e pamjaftueshme. Diskutimi këtij ligji ka nxjerrë pa edhe diferencat politike brenda vetë majorancës. Deputeti i LSI-s Petrit Vasili i konsideron si të pasakta deklaratat e ministrit Ilir Beqaj se barrat në Shqipëri janë 20% më të larta se ato në vendet e rajonit. Deklaratë kjo e mbështetur nga një raport i Bankës Botërore. Kam dëgjuar nga Banka Botërore disa konstatime të cilat nuk janë realiste. Banka Botërore sugjeron liberalizimin e tregut barna. Tregu i barna në Shqipëri është i liberalizuar. Çdo qytetar shqiptar e di shumë mirë që kur merr një kuti barnash, asnjëri nuk mund t'i kërkojë më shumë se 1200 lekë apo 1300 lekë vjetra apo 800 lekë vjetra se çka në punë. Hartimi një projekt ligji të ri për barnat dhe shërbimin farmaceutik ka sjell përplasje të forta mes ministrit të shëndetësisë dhe palëve që preken. Madje ky i fundit deklaroi se grupet të caktuara po kërkojnë kokën e tij politike e po lobojnë për të penguar ligjin që do të sillte sipas tij ulje të çmimit të barnave dhe rritje të cilësisë për shqiptarët.